Shikues të ndëruar Dal Po Televizion, ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Në kuadër të javës së kulturës greke, ambasada e Greqisë në Shqipëri, konsullata e përgjithshme e Greqisë në Gjirokastër, në bashkëpunim edhe me bashkinë e këtij qyteti, ka zhvilluar mbrëmjen poetike 210 poezi moderne greke në Odeonin e qytetit. Në kuadër të javës së kulturës greke, ambasada e Greqisë në Shqipëri, konsullata e përgjithshme e Greqisë në Gjirokastër në bashkëpunim me bashkinë Gjirokastër, kanë zhvilluar mbrëmjen poetike 210 poezi moderne në Odeonin e qytetit. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin krerët e pushtetit vendor dhe konsulit respektiv. Ambasada e Greqisë në Shqipëri dhe konsullata e përgjithshme greke në Gjirokastër zhvillojnë këtë javë javën e artit dhe kulturës greke, duke hapur si parin e kësaj jave me një aktivitet shumë të rëndësishëm, 210 poezi moderne greke. Në fakt, rëndësia e një kombi që ndron pikërisht në vlerën që u jep poetëve të tij dhe unë jam thellësisht nderuar që sot, jo vetëm artashtësit, por edhe qytetarët e thjeshtë të Gjirokastrës janë në aktivitetin me anë të të cilit nderojmë 210 poezi moderne greke. Kam një mënyrë shumë të shpejtë për të hyrë në zemrat e njerëzve. Është nëpërmjet artit dhe kulturës. Kënga, poezia, filmat janë ato të cilat e përcjellin shumë shpejt mesazhin tek njerëzit dhe i bëjnë ata më afër me njëri tjetrin. Kështu që unë mendoj se gjithë java do të sjellë shumë më afër. Ne afrihemi, por do na sjellë akoma edhe më afër dy popujt tan miq. Kështu që gëzuar javën e kulturës edhe artit. Ministri i Arsimit Evis Kushi ka bërë me dije se është ulur mesatarja për mësuesin duke nisur nga ky vit akademik. Ministri i Arsimit, Rinisë dhe Sportit Evis Kushi ka bërë me dije se qeveria ka miratuar një mendim për kriterin e mesatarës për degët e mësuesis në fakultete. Kushi tha se tani mund të hynë në fakultet edhe me mesatarën 6.5 për shkak se nuk ka student që regjistrohen për këtë programe, por për të vjuar masterin për mësuesi duhet sërish mesatarja 7.5. Të gjithë maturantët që duan të vazhdojnë për mësuesi duhet kemi minimumin e mesatarës 7.5. Shqetësimet nga universitetet lidhen se jo të gjithë maturantët që regjistrohen duhan të bëhen mësues. Në këto programe mund të hynë edhe maturantët që duan të vijojnë profesion tjetër, jo të gjithë ata që vjojnë për gjuhë huaj, duan të bëhen mësues. Mund të ketë nga ata që duan të bëjnë përkthyesin apo profesion tjetër. E njëjta gjë është dhe me ata që u studiojnë për gjuhë letërsi. Ne japim mundësinë dhe maturantëve që mbarojnë studimet me 6.5, por që do të kenë një numër standard në numrin e matrikullimit. Është një ndryshim që kemi dakordsuar dhe me vetë universitetet dhe presim që në vitin e ardhshëm numri regjistrimeve të jetë më i lartë se zakonisht. Qeveria shqiptare ka miratuar protokollin për antarësimin e Finlandës dhe Suedis në NATO. Qeveria shqiptare ka miratuar protokollet për antarësim të Finlandës dhe Suedis në NATO, lajmi është bërë me dije nga Ministre për Europën dhe Punët e Jashtme Ulte Gjaçka. Në deklaratën e ministres Gjaçka thuhet, në mbledhjen e Këshillit të Ministrave miratuam në parim protokollet e aderimit të NATO për Finlandën dhe Suedin, pra dham zyrtarisht të kursin ton për zgjerimin e aleancës dhe përfshirjen në të këtyre dy vendeve. Këto protokolle do të kalojnë më pas për ratifikim në kuvent dhe kur kjo procedurë ratifikimi të jetë kryer në parlamentet e 30 vendeve anëtare të NATO-s, por edhe nga parlamentet e vetë Finlandës dhe Suedis, do të bëhet i mundur pranimi tyre de jure në traktatin e Atlantikut të Veriut. Hapi final për para se të dy vendet të bëhen zyrtarisht anëtarë të NATO-s është depozitimi instrumentit të antarësimit pranë qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në cilësinë e shtetit depozitues të këtij traktati. Gjaçka ka vënë në duke se është një zhvillim i rëndësishëm që forson akoma më shumë sigurinë në hapësirën euroatlantike, por edhe që forson njëkohësisht bashkëpunimin mes NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Moneda evropiane ka humbur 8 pikë kundrejt lekut vetëm në 2 muaj të fundit, ndërsa kjo tendencë vijon. Moneda evropiane ka humbur 8 pikë kundrejt lekut vetëm në 2 muaj, aktualisht sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, 1 euro po shkëmbehet me 119.9 lekë duke arritur nivelin më të ulët gjatë këtij viti. Tendenca e vlerësimit të lekut ndaj euros nisi që meritin enormës të interesit nga Banka e Shqipërisë, por sipas agjentëve një dikim ka dhënë edhe ardhja turistëve të parë gjatë muajit maj, të cilët kanë shtuar sasinë e eurove në qarkullim.
Moneda europiane pritet të shvlerësohet edhe më tej kundrejt lekut në ditët në vijim. Ardhja e rreth 100 mijë tifozëve për ndeshjen e Ligës së Konferencës do të shtojë përdorimin e eurove në treg, duke bërë që leku të fitojë përsëri pikë. Shvlerësimi i eurës në lekut është pozitive për gjithë ata persona që kanë marrë kredi në monedën europiane, por edhe për qeverinë shqiptare pasi paguan më pak interesa për borxhin publik. Ndërsa ata që preken negativisht nga fenomeni i shvlerësimit janë eksportuesit që i blejnë mandrat me euro dhe i shesin në lek, dhe padyshim depozituesit të cilët përfitojnë më pak të ardhurat. Duke qenë se moneda europiane pritet të shvlerësohet, sipas ekspertëve, qytetarët apo bizneset duhet të jenë të kujdesshëm për të bler apo shitur valutë, po ashtu dhe dollari amerikan ka pasur një zhvlerësim gjatë ditëve të fundit. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Shtat persona mbetën të vrarë prej bombardimeve ruse në qytetin e dytë më të madh të Ukrainës në Kharkiv, sipas një zyrtari rajonal, teksa shumë banorë janë rikthyer pasi u zprapsën përpjekjet e Rusisë për të pushtuar qytetin lindor. Sot armiku qelloi në mënyrë tinzare, tha guvernatori rajonal Oleg Sinegubov në mediat sociale. 7 civilë u vranë dhe 17 të tjerë u plagosën duke përfshirë edhe një fëmijë 9 vjeçar, ka thënë ai. Sulmet goditën të paktën 3 lagje të qytetit pranë kufirit me Rusin. Kryetari i bashkisë Kharkiv, Igor Terekov, u bëri thirrje njerëzve të gjejnë strehim pas sulmeve. Trupat armike po bombardojnë sërish qytetin ton, ka thënë ai në një video në Telegram. Ai tha se metroja e qytetit, e cila rifidhoi punën këtë javë pasi u përdor kryesisht si streqe nga pushtimi rus, do të vijojë të funksionojë, por gjithashtu do të ofrojë një hapësirë të sigurt për banorët. Ne nuk do të ndalojmë metron, por do të ndalojmë sektor të veçantë ku mund të qëndroni dhe të strehoni nga bombardimet, ka thënë Terekov. Ka nisur betejë mes SBA-s dhe Kinës për supremacinë ekonomike në Azi. Presidenti i SBA-s Joe Biden nisi paktin e tij të shumë pritur ekonomik me disa vende të tjera të Indo-Pajisorit dhe kjo u prit më një herë me tërbim nga zyrtarët kinezë, të cilët e quajnë marrëveshjen e propozuar një armë të fshehtë politike që synon të ndajë Pekinin nga fqinjet e tij. Mos marrëveshjet e fundit midis Washingtonit dhe Pekinit tregojnë se si marrëdhënie tregtare midis dy ekonomive më të mëdha në botë po vazhdojnë të përkeqësohen, ndërsa konkurenca e tyre për ndikim mbi tregtinë në Azi, e cila pritet të nxitë rritjen globale për dekadat e ardhshme, rritet me intensitet. Ne do të shohim gjithashtu Kinën të dyfishojë përpjekjet për të forcuar marrëdhëniet ekzistuese tregtare në rajon dhe të vazhdojë të forcojë ndikimin e saj nga shqetësimi se një motiv kryesor i Shteteve të Bashkuara është ose të marginalizojë ato ose të kufizojë disi aftësinë e tyre për të vepruar në mënyrën se si ata duan në rajon, ka thënë Anna Ashton, një bashkëpunëtore e lartë për tregtin, investime dhe inovacionin në Institutin e Politikave të Shoqërisë së Azisë. Sekretari i Shtetit Antony Blinken pritet të hedhë dritë mbi strategjinë Biden ndaj Kinës. Aktori Ray Liotta ka humbur jetën në moshën 67 vjeçare. Sipas medjave të huaja, ai ka vdekur papritur në gjumë teksa ndodhej në Republikën Dominikane për xhirimet e filmit të ri Dangerous Waters. Megjithëse dyshohet se nuk kishte ndonjë problem serioz shëndetësor, i diplomuar në shkollën e aktrimit të Universitetit të Miami-t, Liotta fillimisht nisi karrierën e tij në seriale televizive si seriali Kujdesi Intensiv. Më pas ai shkoi në kinema duke marrë vlerësime të mira për rolin e tij në filmin e Jonathan Demme-t, White Female, ku u nominua për Golden Globe. Megjithatë, performanca e tij në shfaqjen e Martin Scorsese të vitit 1990, Goodfellas, në të cilën ai luajti Henry Hill, ishte ajo që solli atë në ballë të vëmendjes globale. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmësh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkëndajemi këtu. Mirupafshim.